Kur keni pasur mundësi të updatoni në kohë reale me gjithçka ka ndodhur në zgjedhjet në Amerikë, shtet pas shtet, dhe sigurisht e kemi një projeksion të qartë asaj që po ndodh me votën e amerikanëve, por le të na sqaroj për më tepër, cila është Ingrid Domi. Ingrid Domi. Mirëmëngjeshë. Ka qenë një natë e gjatë, amerikanët janë drejtuar kutive të votimit për të zgjedhur presidentin e ardhshëm, i cili do të vendoset në shtëpinë e bardhë për 4 vitet e ardhshme. Ka pasur një numër rekord votimesh këto zgjedhje, por unë dua që ta lidhë fillimisht me deklaratat e Biden të Trump, të cilët pak minuta parë se të niste emisioni, ata folën për herë të parë për zgjedhjet dhe për votimet. Biden u shpreh se fitoria është e tyre, por duhet të presin zyrtarizimin duke i kërkuar mbështetësve të tij që të presin sa të zyrtarizohet fitoria e kampit demokrat, ndërsa Trumpi u shpreh se ata po mundohen të vjedhin rezultatin dhe nuk do t'i arrijnë sepse shtetet kyçe, të cilët nuk kanë mbaruar ende numërimi i votave, të cilët dhe më herët janë konsideruar si shtete përcaktuese, do ta vendosin dhe do ta marrin republikanët këtë fitore. E nisë kështu sepse Biden po udhëheq rezultatin deri më tani nga votat e numëruara. Si pas votave elektorale, Biden kryeson me 237 vota, ndërsa Trumpi ka 211 vota. Këtu i bazohemi statistikave të Fox News. Përsa i përket votave elektorale, udhëheqë Biden, ndërsa ndaj votave popullore është në krye Donald Trump. Në disa shtete kryesore, në cilën unë përmend këtu Floridën, Michiganin dhe Pensilvanin, të cilët nuk kanë mbaruar ende numërimi i votave dhe kanë një numër relativisht të madh të votave elektorale që mund të jenë përcaktuese në shpalljen e fituesit të garës presidenciale 2020 në shtëpinë e bardhë. Gjatë këto zgjedhje, ndryshe nga zgjedhjet e tjera, janë zhvilluar në trusninë e pandemisë të koronavirusit. Vlen kjo për të theksuar sepse është bërë një fushatë zgjedhore krejt ndryshe. Parashikoheshin që këto zgjedhje do zhvilloheshin me tensione shumë të mëdha, njësoj siç u zhvillua dhe fushata zgjedhore, kujtojmë këtu debatet, tubimet, fjalimet ofenduese ndaj njëri tjetrit me tone mjaft ashpra dhe e vërteta është që këto zgjedhje u shoqëruan me disa, po vazhdojnë ende, në këto momente që në flasim, disa protesta në shtëpinë e bardhë në Washington, në New York dhe në Miami, për qënë korekte. Jo, Ingrid, të sqarojmë diçka, pse ka një dallim të madhë midis votave me post dhe votave live, apo përse gjalli, nëse do përdorim terminologji shqipe, dhe pse votat me post janë dukshëm në favor të Biden, si pas analizve, ndërsa votat në radhë të qendra votimit, të kutia votimit, janë të gjitha në favor të Trump. Atëherë, këtu një bazohet medjave amerikane, të cilët kujtojmë që para datës 3 nëntor në Amerikë kanë votuar më shumë se 100 milion votues, pra paka shumë kjo shifra e votave, le të themi, para prake, të cilët, si pas medjave ndërkombëtare, mund të jenë numruar më para se votave që janë votuar me datë 3 nëntor. Por kjo nuk është përcaktuese, sepse ekzistojnë disa teori, por zyrtarisht nuk ka asgjë konkrete, sepse është ky bilanc i shifrave lidhur me votat me post edhe votat në kutitë e votimit gjatë datës 3 nëntor. Ajo që unë dua të theksoj gjatë këtyre zgjedhjeve është se pandemia përcaktoi këtë fushatë zgjedhore dhe zgjedhjet që u zhvilluan në Amerikë. Kryesisht në fushatën zgjedhore, të gjitha premtimet, akuzat dhe replikat u bazuan rreth pandemisë së koronavirusit. Bazuar në mediat ndërkombëtare, ata kanë shkruar se votuesit amerikanë e kanë rënditur ekonominë, pra dëmin që ka shkaktuar ekonomia në xhepat e amerikanëve, si dhe situatën e COVID-19, të cilët ka rritur ndjeshëm shifrat së fundmi, duke rrezikuar kështu që një val të dytë më agresive se ajo e para.
Ingrid, unë do t'i referohesha edhe një herë Twitterit më të fundit të president Amerikani, cili thot që ne po fitojnë, por ata po përpiqen të vjedhin votën. Cilat janë tje për mënde pak më parë, po do doja që të bëje një vështrim më të gjërë në lidhje me ato grumbullimet e njerëzve në shtëpinë e bardhë dhe shtëpisë bardhë, por edhe në lidhje me faktin që në qendër të New Yorkut, dje janë mbyllur në Fifth Avenue, janë mbyllur shumë dyqane në pritje ose në frik nga një protest e mundshme. Në lidhje me këtë situatë, lutem sërimet më të fundit, informacionet më të fundit. Atëherë, sikur më parë në historinë amerikane, zgjedhjet e presidenciale janë shënuar me protesta dhe me kontestime nga shoqëria civile. Ajo që ka ndodhur dje në New York është diçka që nuk ka ndodhur kurrë më parë. Qytete në New York, kryesisht sepse ka ndodhur në disa vende të tjera në Amerikë, kjo ndodhe si pasoj e kaosit që është shkaktuar si pas medjave ndërkombëtare nga pandemia dhe nga rritja e tensioneve gjatë fushatës elektorale. Unë e përmenda pak më parë, fushata elektorale e zgjedhjeve të 2020-s u zhvillua me tone mjaft të ashpra dhe pritej që dhe gjatë zgjedhjeve do kishte trazira. Në disa vende ndodhën trazira që ishin totalisht të kontroluara nga policia, pra në asnjë vend situata nuk doli jashtë kontrollit. Le të themi ishin grupe mbështetësisht të njërës fort apo të tjetrës, të cilët dolën në rrugë për të mbështetur partin që ata votonin. Por ajo që ka ndodhur me dyqanet në New York është diçka e pa precedent për arsye se ndodhemi në mes të një krize e cila pak kohë më parë ishim në një, dhe veç baja ishte në një izolim kombëtar dhe gjitha këto sjellin një lloj moskoordinimi ose një lloj situate kaotike në lidhje me ngjarje dhe zhvillimet e fundit në SBA. Por ajo që dua të them, ajo që dua të them unë është se vendet përcaktuese të cilët do të shpallin fituesin e zgjedhjeve të 2020-s në shtëpinë e bardhë, më lejoni që të jem më korrekte, do të jenë Florida, ku ende nuk ka mbaruar votimi, por ka 29 vota elektorale, do jetë Georgia, në cilën është një vend përcaktues dhe aktualisht udhëhiqet nga Trumpi, do të jetë Carolina e Veriut, e cila gjithashtu udhëhiqet nga Trumpi, Arizona me një rezultat që udhëhiqet nga Biden, Michigani me Trumpin, Minnesota, Pennsylvania dhe Extra. Këto janë vende që kryesisht udhëhiqen nga Donald Trump dhe kjo mund të lidhet me deklaratën që ju përmendët pak më parë, sepse Trump ka thënë që ata po mundohen të vjedhin në zgjedhjet, por në momentin e duhur zgjedhjet do shkojnë tek republikanët sepse ata i meritojnë. E vërteta është se ka një diferencë shumë të vogël mes Biden dhe Trumpit në projeksion. E shohim edhe në ekran votën elektorale, diferencën e ngushtë të votës elektorale midis dy kandidatëve. Vota, ngushtica gjithashtu është dhe në Senat. Në Mosgaboj, parë se të futësha në emision, ishte 46 me 26 ullëse në Senatin Amerikan. Gjë që sjell përplasje, sepse Senati është po ai që i rëndësishëm sa votat popullore dhe elektorale për shpalljen e fituesit. Ingrid, një pyetje të lutem. Në lidhje me, duke referuar ngjarjeve deri në momentin në të cilin po flasim, a parashikohet që të kemi një rezultat të votimeve së shpeti, apo do të duhen ditë të tëra, duke qënë se për shkak të pandemisë, një pjesë e madhe popullsisë, rreth 50% e saj ka votuar edhe me post, një gjë e pandodhur. Më parë në 2016 ishte vetëm 20% e popullsisë. Pra, pritet një rezultat, shpallja një rezultati së afërmi, apo do të duhen orë, ditë, apo ndoshta dhe javë për një gjë të tillë, duke u nisur nga rezultati nga ngjarjet e deri më tanishme? Këto zgjedhje në Amerikë kanë treguar se çdo gjë mund të ndodhë. Biden udhëhiqte sondazhet më parë dhe po shkojmë drejt sondazheve, sepse sondazhet parashikuan që zgjedhjet do kishin një rezultat të ngushtë.